pra kronikën përse përket e aplikimit të Kosovës për të bërë antare bashkimit Europian, Arber, edhe njëherë mirë mbroma bashk. Shqetësimin që ngrihet është si do ta tejkaloj Kosova ngërçin e atyre vendeve që nuk e njohin Kosovën si shtet dhe mund të jetë pengesë për ecjen përpara të Kosovës për antarësimin e Bashkimit Evropian. Vendet që nuk e njohin Kosovën si shtet kanë të gjitha arsye të ndryshme dhe nuk janë në të njëjtin stad të marrëdhënieve me Kosovën. Kosova po punon diplomatikisht me ato vende sepse natyrisht puna që zakonisht e bën diplomacia Kosovës është pikërisht që ti bindë ato vende që ta njohin Kosovën. Mirë po, sa i përket integrimit Kosovës në bashkimin Europian, ashtu si dhe pranimit të aplikimit Kosovës për në këshillin e Europës që është bërë më përpara ai aplikim, apo dhe në të ardhmen partneriteti për paqe me NATO-n edhe pranimi i Kosovës në NATO, mendoj që këto janë zgjedhje që do të bëhen edhe në mënyrë strategjike apo geostrategjike nga këto vende, për shkak të vetë situatës që është krijuar në rajon, në Evropën Lindore, në Ballkan e kështu me radhë. Është e qartë që çdo ngjesje apo çdo zbrazti që krijohet prej Bashkimit Evropian në këtë rast, po edhe prej NATO-s apo prej Shtetet Bashkuara të Amerikës, menjëherë ajo ngjesje, ajo zbrazti tentohet të plotësohet, të mbushet nga aktorë të tjerë gjeopolitik, të cilët jo do e mos mund të jenë në të mirë të vendeve tona, në rastin e Rusisë sigurisht nuk janë në të mirë të vendeve tona. Ka një avancim ose le të themi ka një agresivitet të shtuar diplomatik për momentin, por edhe politike, ndoshta edhe të shërbimeve inteligjente të Rusisë në rajonin e Ballkanit. Pra kini parasysh në Malin e Zi, ditët e fundit ka pasur protesta të opozitës kundër një grushti shteti që ata po e quajnë të forcave të bërë nga forcat proruse që janë në qeverinë e Malit e Zi. Në Bosnjë është një situatë ku antari presidencës Bosnjës edhe shefi i ashtu quajtur Republikës Serbe, Milorad Dodiku, i cili është tërsisht i asociuar me Putinin dhe me Moskën në Beogradin, ai po kërcënon mendarje të Bosnjës, siç ka bërë vazhdimisht, po tani shumë në mënyrë më të ashpër. Në të njëjtën kohë në Kosovë kemi këto që ju i keni ndjekur, i gjithë rajoni është në një mënyrë të tillë i kërcënuar. Në Shqipëri ne kemi një opozitë dhe një qeveri e cila sigurisht ka qasje të qartë kur vjen puna te politika pro-perëndimore e Shqipërisë edhe kundër politikës ruse, po problemi tjetër në Shqipëri është le të themi infiltrimi në tregun e Shqipërisë i kapitalit të dyshimt shpesh nga parajsa fiskale, kapital që mund të ketë origjinën edhe në vende si Rusia apo Kina. Okej, ajo që ka bërë përshtypje sot janë deklaratat e Christopher Hill, ambasadori